Të paktën 14 fëmi kanë humbur jetën në Turqinë Jugore kur një autobus me të cilin po udhtonin gjatë një ekskursioni ra nga një urë në një kanal. Autobusi kthehej nga një udhtim më 5 jershor nga zona e famshme arkeologjike Karatepes në afërsitë të qytetit Osmanie kur ra në kanal, raportuan agjencitë e lajmeve. 6 nga 14 viktimat raportohet kanë qenë nxënës të shkollave të mesme. Agjencia e lajmeve Dogan ka thënë se shoferi kishte humbur kontrollin e autobusit, ndërka që hetimet për këtë rast tashmë kanë nisur. 24 persona të tjerë u lënduan në aksident.